E para, partitë politike, sipas pikëpamjes sime, janë asete kombëtare. Dhe si të tilla duhet trajtuar edhe ato në opozitë, edhe ato në pozitë. Në rast se trajtohen si asete kombëtare, ato nuk do të duhej lejuar për qefe të dikujt të sillen në nivelin e feudeve për interesa individësh. Dhe nuk është çështje këtu se e don, po momenti gjeopolitik që kalon përgjithsisht Evropa edhe rajoni jonë, edhe bota përgjithsisht, e kërkon që ky moment gjeostrategjik? Kur? Urdhër? A u kon me datën 9 shkurt, a s'u kon që ky moment strategjik? Jo, ka qenë s'paku që prej kohës kur ka fillu lufta në Ukrainë, Mirë. ka qenë moment e rikëndelljes dhe rishikimit pozicioneve të gjithëve. Shumë mirë, Dhe shumë mirë, Rama Baja, shumë mirë dhe shumë po të kuptoj. Mirë, a duhet me i pas një subjekt politik qëto parasysh a krejt subjektet jo, politike? gjitha do duhej t'i kishin. Mirë, që veç njëherë video të regjia, video të regjia krejt komplet. Veç kështu, jo, i kom bo sonte krejt tonat. Veç- Krejt që kush që ka thonë, ha? Krejt, komplet, kush që ka thonë? Hajde regjia, lëshomi videot e VV-s për LDK-n. Na e kena provu koalicionin me ta. 51 dit na ka zgjat. O për Zotin që ta është as 5 orë nuk mundet me zgjat. Kur në rastis të dëgjojmë në i udhëheq të LDK-it që thot se po i pëlqen populli, a populli ka simpati për ta, kjo mu mi përngjon asoj mizës që thoshte, kudo që po shkoj, po më presin me duartrokitje. LDK-i, Lidhja Demokratike e Kosovës, nuk është lidhje, por është lodhje. Pra, ai po ju lyp juve, ai po ju don juve. Pra nuk po e don draft statutin e emisarve, ai po e don marrëveshjen me juve. E tash që ka thonë LDK-ja për VV-n? Në përgjithësi, në të kalumen. Ha, në të kalumen. Sekuencën e të famshmit akademik kur shanë si rrugaç në kuvend. E keni bërë këtë shamën, e keni bërë këtë kryesia e VV-s, keni bërë shamën ndaj policëve. Aty jeni kampion ju, aty s'po i. Parlament kur shanë si rrugaç. E jep, a, e kom një gjuhë në Pari më. A po den? Qa që e pa? Mirë, po. Po mirë mi qitë edhe ato policëve që ju bëshin. Po mirë mi qitë edhe ato që ju bëshin policëve. Se edhe ajo është e marshme. Nuk është kryesia antarët e kryetarin, është e nën kryetari i VV-s. Ke kanë mi ty shoh policin. Kjo sjellje flet Ka janë si dhe mi ty shoh polic. Ma Ajo janë është me sjellje shoh polic se sa me shoh pasqyre kryeministin për rrugaqërisë. mendimin tim. Rrugaqërie tipit turp madje. As jevgjitët në rrugët e Bujanocit nuk shajnë ashtu. Apo për Albinin. Për kujtimin e ka. E policin kur e shohin si drama boy, si kush shohin, si cill jevgj. Jevgjitët e kujt shohin si ata. Apo kupton se kjo pak është se që Rama nuk Boy kam ti kur gjak të keqe ti po thon për ti ki- jevgjitët sepse Jo, ti për të keqe i përmende, ti për të keqe i përmende, absolutisht. Edhe shkove te Bujanovci. Jo, është e vërtetë, Për të keqe i po, përmende. përmend shfyrjet Për të që keqe i do përmende. dëgjuesi, nxënësi Veç ka rrugës e zoti mu Bujanovcit. Rama Boy, për çka shkon në burg? Me shoh policin a me shoh kryeministrin? Jo, për sharje nuk shkon as atë. Jo, jo, me shoh policin. Po policin Dhe me shoh, verbalisht në rrugë, po, jo, po, është ndaj. Po për me shoh kryeministrin nuk shkon në burg, se është njeri e Të shprehjes. dëgjon është ajo. Njeri e shprehjes. Kështu që Ermal, ky Rama Boja ka problem me vëlla, se ky i ka marru tri koalicione, po ky peshet që Albini s'pi marrën koalicionin që po ka qef ky. Edhe ky ka met këtu tash i pa orientim, i humbën Jo, hapësirë. mirë, po pse i Lost in space, po din me pse- kënd me bo qeverin. Pse i dërgoj? Ajo është e kryme.